Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në bashkëpunim me autoritetet e huaja ka goditur një organizatë të mirë strukturuar kriminale në trafikun ndërkombëtar të kokainës e që bazën e kishte në qytetin e Ilbasanit. Ky grup shtrihej edhe në vendet e Bashkimit Evropian dhe Amerikës Latine. Për këtë arsye me kërkesë të SPAK gjykata ka vendosur mas sigurie për 21 persona. Mes tyre janë një ish zyrtar i lartë policie, një ish gjyqtare, një avokate dhe dy gazetarë. Veprimtaria e kësaj organizate në fokusin e saj kishte kontrollin e territorit, njoftoi SPAK, kryesisht në Shqipërinë e Mesme. Antarët e bandës kanë përdorur mekanizma të ndryshme si dhe dhunë të vazhdueshme ndaj grupeve rivale. Drejtuesi kësaj organizate sipas SPAK është Suel Çela, i cili ka pasur si synim eliminimin fizik të antarëve të grupit tjetër që vepronte në qytetin e Ilbasanit dhe që konsiderohej si kundërshtar i tij. I gjithë aktiviteti kriminal financohej nga aparat që përfitoheshin nga aktiviteti kriminal i trafikut të lëndëve narkotike nga Amerika Latine dhe vendeve si Gjermania, Mbretëria e Bashkuar, Italia, Belgjika dhe Holanda. SPAK thot se ka zbuluar 3 tentativa vrasjesh dhe 2 tentativa për trafikimin e rreth 1400 kg kokainë nga Ekuadori në Europë. Me tentativave për vrasje të zbuluara është edhe ajo kundër Ardian Çapjes, i cili më 8 qershor 2020 u qëllua me snajper por arriti të mbjetonte. Sipas prokurorisë së posaçme, Çela është identifikuar si drejtues i organizatës, përgjegjës për menaxhimin dhe koordinimin e aktiviteteve kriminale, përfshi këtu vrasjet, trafikimin ndërkombëtar të drogës dhe kryerjen e veprimeve korruptive dhe organizimin e skemave të pastrimit të parave. Ndërkohë antarët e tjerë të grupit ishin pjesë operative e organizatës të angazhuar në planifikimin dhe ekzekutimin e veprave të rënda penale, përfshir vrasje me paramendim dhe trafikun e narkotikëve, por për ta kryer më së miri aktivitetin e saj, grupi kriminal kishte arritur të korruptonte funksionarë të policisë, si për shembull oficerin Dedan Gjoni, i arrestuar më herët për disa çështje të tjera, dhe ish gjyqtaren Pajtime Fetahu, po ashtu e lënë arrest shtëpie për një çështje tjetër. Këta persona ndihmonin grupin në këmbim të favoreve dhe përfitimeve materiale. Qëllimi pse Çela i kishte korruptuar ishte për të marrë informacione në rastin e Gjonit dhe për të lehtësuar pozitat e veta dhe antarëve të tjerë të tij në proceset penale kundër tij. SPAK thekson aftësinë që kishte ky grup për të ndikuar tek trupa gjyqësore me qëllim rëndimin e pozitës apo masës së dënimit që do të jepej në ngarkim të grupit kriminal që konsideroheshin si kundërshtar të tyre. Buj bëri edhe lajmi se në këtë grup janë përfshirë edhe dy gazetarë, të cilët janë lënë në detyrim paraqitjeje. Sot SPAK sqaron rolin e Ertan Hoxhës dhe Elton Qynos. Çela ka tentuar të manipuloj perceptimin publik, duke i paraqitur rivalët si të paprekshëm për shkak të lidhjeve të dyshuara që mund të kenë me politikën. Turisnia për hetime pasurore në kuadër të OFL-së dhe nxitja e mediave për të marrë dëshmi nga individ që mund të inkriminojnë rivalët e tij, do të krijonin sipas tij në opinionin publik perceptimin se këta rival, për shkak të lidhjeve të dyshuara politike, janë bërë të paprekshëm. Kjo strategji, e cila përfshin manipulimin e informacionit dhe ndikimin në opinionin publik, jo vetëm që do të rriste pozitat e tij, dhe në të njëjtën kohë do të dëmtonte interesat e rivalëve, njoftoi SPAK. E dyshohet se këto synime Çela i ka realizuar përmes bashkëpunimit me gazetarët Ertan Hoxha dhe Elton Qyno, të cilët kundrejt përfitimeve monetare të palishme kanë mbajtur qëndrime në media. Po ashtu SPAK thotë se ata kanë publikuar artikuj dhe video që keq informonin dhe manipulonin opinionin publik. Grupi i Suel Çelës, sipas SPAK, e merrte drogën nga Amerika Latine dhe më pas e çonte në porte europiane. Nga aty shitej dhe të ardhurat i merrte ky grup. Më pas parat investoheshin në blerjen e sasive të tjera me drogë, në gjendje kesh në Shqipëri, në biznese, në duke të rregullta dhe për të mbështetur infrastrukturën operative të organizatës për të blerë influencë në segmente të veçanta të sistemit të drejtësisë, policisë, medias dhe biznesit.